Alo lan abla. O Hoca Sadri. Hadi hoca hadi. Ayıksın. Çabuk ne? Aynı mı? Çe. Sos mola aynı kadar. Kredi rahat yeme. Pata kusur dişka mı thonim. Në baba. Shta pat ligjana që kini marrë dikun shkopa. Ku po dire ku kini marrë, po kupten? E s'po na kuqen, tha Allah i lema si po shkon qytet. Vete agjensia drit kalë dhe qa ju ka bo pat ligjana si s'po kuqen? E s'po në Allah. Që është dvelë, që s'po kuqen s'po të zemrë? E s'po kuqen. S'po kuqen? E ma zama. Kur që boba jo që me vetë mua? Po më qaj se unë jam të shku e poshtë, e tani ma stane e lo përësira, ba? Shko thim boba e stanë, unë e pëqunën pesa bojt. Po? Po dish, na që shumë ka folë zuti. E po shkojnë boshën, zaherë po ngushtohen për me e po kuqen. Hajtë shkojnë shpi, hajtë shkojnë. Hajtë shkojnë, bëj bëjë të shpi, hajtë, hajtë, hajtë. A që ashtë të po duf kam ja bo? Qumë sik, do të thotë mu deshën. Fora, më shumë.